Shikoj, që në fillimet e saj, unë kam parë me shumë dyshime nisjen e reformës në drejtësi dhe qëllimeve të saj kryesore. Sepse institucionet e krijuara nga reforma në drejtësi janë institucionet të cilat janë plotësisht në kundërshtim me parimet e shteteve demokratike për të patur institucione gjyqësore të pavarura. Nuk mundet që institucionet gjyqësore si që është KLP-ja, KLG-ja, inspektorati lartë i kontrolit të gjyqtarëve, prokurorëve, ILD-ja, të kontrolohen nga politika. Pra, në sistemet e pastra gjyqësore të një shteteve demokratike, ekziston parimi vetë kontrolit vetë kontrolit të sistemi gjyqësor. Nuk mundet për shkak që në këto institucione kryesore, ata pjesa mbi 90% për bërjes së institucioneve organeve të drejtuese duhet të jenë si zgjidhen. Jo si zgjidhen, por si duhet të jenë, nëse nga duhet vinë, duhet të jenë pjesë nga brenda sistemit gjyqësor. Pra, nëse kemi një organ gjyqësor që merret me karrierën e gjyqtarëve dhe kontrollin e gjyqtarëve, duhet që mbi 90% e tyre duhet të jenë këtyre organeve duhet të kolegjës për shkollë që kanë mbi 90% duhet të jenë përbërje për strukturën e KLG-s për shkak të KLG-s, KLP-s, edhe kontrolli që është ILD-ja nuk duhet të jetë, domethënë një institucion që duhet të jetë në varësi të plotë të KLG-s. Edhe të vinë edhe gjyqtarët që dhe antarët e këtyre duhet të jenë. Nuk gjykojmë dot se si duhet të jenë tani, po flasim ne gjykojmë punën e institucioneve siç janë. Po, duke qenë se janë jashtë parimeve, nëse unë kuptova dhe po thoni meqense në KLG apo në KLP, ka njerëz të zgjedhur që nuk vinë nga sistemi. Ka njerëz. Atëherë, 5-6 është raporti, 6 janë nga sistemi dhe 5 vinë nga parlamenti. Dhe me idenë që shoqëria civile zgjidhen nga parlamenti, po ata zgjidhen nga një bashkësi juristësh. Po, ideja e nga shoqatat e ideja që ata vinë nga ideja që vinë nga ato nga shoqëria civile, nga fusha të ndryshme, nuk është se është një ide fallco që këta janë pavarur, sepse në fund fundit ata njerëz janë shprehin aty, shkojnë aty me vullnete politike dhe nuk vinë nga nuk e njohin sistemin nga brenda dhe vetë kjo ide e kontrollit të sistemit gjyqësor nga populli edhe nga shoqëria civile është një ide e goditjes së pavarësisë së sistemit gjyqësor. Domethënë është plotësisht në kundërshtim me parimin kryesor të një shteti demokratik për të patur një gjykatë që ka pavarësi të plotë dhe ka një vetë kontroll. Duhet të kuptojmë një gjë, është tjetër gjë skema e përzgjedhjes së tyre. Po dhe se, do më pa... Dhe është tjetër gjë ndikimi politik. Kjo ideja që ata janë pavarë, është, për mendimin tim, nuk është... ose, pavarësi se mund të jenë personalitete shumë të mira, po fakti që vinë nga parlamenti, ose zidhe nga parlamenti, kanë dosë të vetë të politizimit. Mirë, për shembull, gjykata supreme në Shtetet e Bashkuara të Amerikës është, po pra ata kanë marrë modelin diku, ëh. Jo, edhe gjykata supreme në Shtetet e Bashkuara të Amerikës është produkt i vullnetit politik në fund fundit. Po vin nga gjithë nga gjyqtarët. Gjithë gjyqtarët që vin atje zgjidhen nga sistemi gjyqësor. Po ne kemi edhe kanë karrierën. Kemi edhe rastin tipik, besoj duhet të jetë rast unikal në Shqipëri. Gjykata e lartë, gjykata kushtetuese mund të bëjnë përjashtim edhe në Amerikë, edhe në shtetet e tjera, sepse ato janë e gjykata që kanë edhe një, si thuash, kanë edhe një balans edhe ekuilibër politik midis, se është parimi i ekuilibrit politik midis atyre shteteve. Kthehemi tek